Me këtë këngën do e nisim. Unë thashtë do e nisim me këngën që kam gjithë ditën si e këndoj në për koridore. Moj hatit! Edhe kështu është gallata. Mirë se erdhët në fande njëre para punës, e dyta do ju tregoj një gallatë para se të fillojmë me gjërat më sistematike dhe duke i qëndruar dhe skaletës. Unë jam fiksuar me Hatixhen që në korrik, e dini më këtë historinë e Hatixhes dhe fiksimit tim. Edhe po e këndoja në për koridore dhe Gjulia kishte frikë në diste mikrofonin se e di që direkt do të dëgjonte zërin tim spektakular. Moj Hatixhe! Dhe një moment shkoj te grimi unë që të vej këtë kapsën mbrapa që na pak të telin. Edhe shkoj të gjej Rudin aty shtrirë me telefon, e më tha mu, moj ti, haj, thash unë, urdhëroj, thash. Tha, moj ti e këndon atë këngën apo e kanë vënë çuna duke të qua? Imagjinoni Rudi mendoj se isha unë këngëtare. Dhe nga kjo më bindi për të bërë një këngë, kështu që prisni produksionin tim nga shtatori do jetë gati. Mirë se erdhët në fande, jemi veshur me të kuqe. Në ditën e sotme, edhe atletët i kemi të kuqe, edhe buzët i kemi të kuqe, bëj qik një parakalim kështu zemra nga atletët, e këmbë që të kishim blu me të kuqe, të blusë, edhe dalo tek buzë. Edhe kamerin e telefonit e kemi të kuqë, që shkruan love, po iku mundësi e parakalimit. Do qëndrojmë së bashku edhe sot për 2 orë, ndërkohë bëjmë një ftesë plot për plot me dashuri, që telefonin kapet zemra falë se kisha menjë. Do të bëjmë një parakalim të gjitha strishat tona sensuale që sot duhet ishin të kuqe, po s'janë të kuqe, s'ka problem. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë, në YouTube, në website-in tv.ar, gjithmonë jemi në emrin Tv Albania. Në këto ditë të nxehta vere, relativisht ti do shpenzosh një kohë të mirë në çadër, në shezlonin tënd, me pije freskuese dhe duke bërë kështu, duke vëzitur në rrjetet sociale, një alternativë mirë është kjo e Tv Albania. Ndërkohë, në pjesën e parë të dytë fandej, sot do të fokusohemi tek artistët e rinj që ndryshe janë konsideruar si zbulim i sezonit që lan pas. Do të thënë, nga e para tek e fundit do të jenë të gjitha këngët dhe produksione të artistëve të rinj, djem dhe vajza përgatësisht në moshë 3, por që janë debut për herë të parë në industrinë e muzikës për këtë vit dhe që janë fenomenët e sezonit që lan pas. Kjo ditë verë është e gjitha për artistët e rinj që janë on top në momentin që ne po flasim. Duke nisur kështu me produksionin e parë, me produksionin e parë ku flasim kështu për Black Beatles, në fakt është një këngë e cila u bë virus që në momentin që doli dhe vlen teksohet. Tregu po shkon gjithmonë më shumë në drejtim të produksioneve që janë ndryshe dhe bëjnë diferencë nga produksionet e shumta që ne arrim të dëgjojmë non stop, sa lart, poshtë, lart etj. Dyshja Rise Remor që janë shumë suksesshëm në bashkëpunim me Gucci, Mane sollën Black Beatles, një këngë që u shndërua në një virus që në momentin e parë që u lançua, duke nisur kështu dhe listën e artistëve të rinj të këtij sezoni në fande. Shohim. Është dyta herë që po bësh një selfie një çunë jazik qoftë. Nuk më latë bëj një selfie si që duhet. Kemi dëgjuar kështu një produksion hyrje të fandej ku po flasim për artistët e rinj më të mirë të sezonit që lan pas. Hajde këngë, hajde, kjo që kemi në sfond, po, që si kjo është nga këto këngë që më mirë dëgjojnë dhe mos mundoni t'ja kuptoni tekstin edhe kontekstin se nuk do fitoni gjë. Që kësu më piva, qohem njërë t'i shtrim këto kocka. Në këtë pjesë do të shkojmë tek një tjetër artist i ri i lançuar viti që lan pas. Në fakt kjo është artiste e re dhe është super artiste si gocë, është e bukur dhe jo, është e talentuar dhe ka gjak shqiptari. Po flasim për Dua Lipa, nuk bën tani më një vit që ka debutuar në industrinë e muzikës, duke qenë kështu një ndër emrat më premtuese, cilësuar nga shumë media si Rising Star, lëvron muzikën pop dhe e bën mjaft mirë këtë të fundit. Madje në filleset e saj Dua Lipa ka patur producent atë që kishte edhe Lana Del Rey dhe dallohet në ato klipet deri diku futuriste në ngjyra që i sillte në fillimet e saj Dua Lipa. Ky ka qenë viti i saj, shumë suksese, shumë bashkëpunime, bëri një vizitë në Shqipëri që unë qellova në Itali, në Greqi, atëherë dhe Meriaqina që nuk isha dot në koncertin e Dua Lipas, por kishte qenë gjithë fisi im dhe më dhan përshtypjet. Nuk kishte ndonjë problem në këtë pjesë. Dua Lipa do të vi tani me Miguel Lost in Your Life, ka qenë produksioni
i cili e solli shumë ndryshe, e solli me një veshje nga fillimi në fund videoklipit, bëri një kërcim të çuditshëm në klip, i cili paçka se nuk pritur u komentua pozitivisht si nga djegësit, ashtu edhe nga kritikët e muzikës, duke bashkëpunuar me një djalë emri i cilit nuk është në wow shumë i lakuar lart e poshtë, Lost in Your Light është një version apo një këngë dashurie, ashtu siç vetëm Dua Lipa ditë ju këndoi. E disuar ndryshe si një yll në ngjitjen, e shohim tani. Zayn Malik ka qenë historikisht një ndër bukuroshat e One Direction. Dhe unë mbaj mend në kohën kur ekzistonte One Direction, absolutisht një ndër bandat më të preferuar, sidomos target grup të rinj, adoleshentë që bështe nami në për koncertet që kishin. Dy dalloshin aty si super yje, Harry Styles dhe Zayn Malik dhe lufta bështe mes tyre dyve kush më simpatiku bla bla bla. Ndodhi lajmi i tmeshëm i botës. Unë mbaj mend në një javë rresht i marr këtu në Fandej, në kohën kur u nda One Direction për di thoni mu ndan, su ndan, o Sufi se është historia e Angelina Jolie edhe Brad Pitt dhe divorci i tyre i famshëm. Gjithsesi një numër i konsiderueshëm fansave janë mërzitur, paçka se stopoi një bandë muzikore prodhimi X Factorial më të famshmet të dalën ndonjëherë nga kompeticion për të nisur gjithsesi nga antarët një karrierë solo se do në një moment të ditës gjithsecili është egoist kur preferon suksesin e vetes përpara të tjerëve, sidomos për ta ndarë këtë në grup. Ai që e bëri gjëmën edhe rëmujën ishte Zayn Malik, duke qenë se ishte i parë që u lançua si artist solo në industrinë e muzikës dhe pati një start blend teksohet të fuqishëm. Pillow Talk ka qenë kënga e parë cilën Zayn Malik solli, edhe duke na bërë që ndryshe ta cilësojmë si një ndër artistët e rinj më të mirë të sezonit që ne lam pas. Pillow Talk ishte vetë një balas shumë e bukur dashurie, një realizim i këndshëm për vetë faktit se prezent në klip kishte për herë të parë të dashurën e tij modele, super modele, ndër më të paguara të momentit, Gigi Hadid, ku u nda me Perry Edwards për të lidhur me këtë, një muhabet tani më mirë pyesni komshijet e Zayn Malik se ju e dini komshijet din gjithçka, kjo është më se e sigurt. Ne do ta sillim tani një ndër artistët më të mirë të rinj, Zayn Malik. Më falë, ti e kishe seriozisht në këtë këngën? Të filloj drama që është refreni. Qani që në hajde, s'ka problem. Mirë qash, mos i mbani ato ndjesit. Qani aty. Absolutisht, One Republic me Apologize, patën fillimin më suksesshëm edhe më të mirë të mundshëm, që paçka se ne bëjmë shaka se mos na mërziten çunat e One Republic, ne i vlerësojmë shumë. Tash si ishte te pallati i Mercedes, po të këmbëm qa zemrën, siç kam të ndjesi shumë mirë ato fillon e këngës. Do të shkojmë tani tek një tjetër produksion i prodhuar përgjatë sezonit që lam pas, sikundër e tham dhe në Fandej në ditën e sotme, duke qenë se tani më ditët e verës kemi vendosur të ndjekim një tipologji skalete të tipit që çdo ditë sjellim këngë që i takojnë një që ka një emrus përbashkët, sikundër kemi sjellë këngët më të mira të dashurisë, sikundër kemi sjellë këngët më të mira latine, sot kemi produksionet e gjithë artistëve të rinj që janë ndryshe zbulimet e sezonit që lam pas. Merrem me të gjithë Best New Artist, që ta themi kështu si jashtëecit. I radhës është gjithashtu, në fakt janë 3 personazhe, por njëri nga këto është në startin e tij në industrinë e muzikës, Party Next Door, që vjen në bashkëpunim me Jir Laser dhe Nicki Minaj Run Up. Edhe kënga në fjalë është një këngë e cila Party Next Door është në zbulim i vitit të fundit edhe gjithashtu ka marrë një shtys goxha të fortë në industrinë e muzikës, e ka ndihmuar shumë dhe bashkëpunim me dy emra big, si të Jir Laser apo Nicki Minaj, që është big edhe si emër edhe si trup. Telefoni im bëkshu apo dikuj tjetër i kërcet WhatsApp-i? Mirë, s'ka gjë, vetë mos bëni mesazhe me dashuri. E mos shkruani emoji, po shkruaj të dua, të kot fare çoni zemra dhe puthi, një çetë mamit, ato mëngjes drektar. Nejse. Tani, do shkojmë pak tek Party Next Door. Në fakt, Run Up është një produksion i cili u testua duke u sjell së pari si version audio. Së dyti i erdhi klipi, pasi ne dëgjuam e stërdëgjuam në versionin audio. Ka qenë një këngë shumë e mirë, e vlerësuar shumë edhe në këto rrjetet radiofonike se dëgjohesh së tepërmi në radio. Sa e fryrë dukesh kam unë në këtë bluzën. Gjithashtu, Run Up pastaj erdhi si videoklip dhe ishte tipike e këtyre festave që rëndom ndodhin gjithandej. Ti dhe me këpëllon partyn e jetës, ndërkohë gjithi ke me telefon, duke bërë snap story, duke folur etj dhe askush nuk e ka menduar te festa që realisht po bëhet. Ne e sillim tani një këngë për tu kërcyer gjithashtu. Okej, do të shkojmë tani tek Zara Larsson. Zara Larsson para punës se duhet ta them shumë botë, shumë tjera që bukur e vajzë nuk e di, domethënë sa i natë vjen kur shoh të botë që është bukur. Lart e poshtë, se si. Zara Larsson
nuk është nga këto artistët që ka fituar vëmendjen gjerësisht mediatike të mbar botës apo të dëgjues të tjerë si puna jonë që s'marrin vesh nga muzika, jo vetëm me pamjen e saj prej princeshash prrallash, po me një zë shumë potent edhe shumë interesante edhe shumë e këndshme madje. E që në start gjithashtu dhe kjo është nga këta artistët e reja që gjatë vitit që lan pas ka bërë nami njërë, ka qenë dhe më të suksesme dhe me një sërë produksionesh, gjithashtu njëri më i suksesshëm dhe më i bukur se tjetri. Ai që ne kemi përzgjedhur për të sjellë ditën e sotme teksa flasin për një ndër artistët e reja dhe zbulime dhe më të suksesshme të sezonit që lan pas nga Zara Larsson, është Simfoni për vetë faktin se ka bashkëpunuar për herë të parë me një ndër bandat që gjithashtu janë shumë të suksesshme dhe çdo këngë që sjellin në versionin e tyre fanatik ndaj rrymës që ato bëjnë edhe e kanë patur hit pa diskutim. Klim bandit, gjithashtu shumë të njohur me emër dhe produksione se jo me skandale që ato mund të bëjnë. Kanë bashkëpunuar kësaj herë dhe kanë marrë zërin e Zara Larsson për të sjellë Simfoni, një këngë e cila tregon një mesazh shumë bukur. Edhe klipi që do ta shihni, po edhe vetë teksti dhe kënga, për të bërë të gjithë bashkë simfoninë e bukur të jetës dhe për të respektuar jetën personale dhe bindjes seksuale të gjithë secilit. Ne do të sjellim tani, jo vetëm që është një artiste e re dhe zbulimi i vitit, por edhe një bukuroshe e vitit, Zara Larsson. Do të ndalojmë tani tek një këngëtar në fakt për nga origjina është kanadez dhe po ta vini re sa shumë këto kanadezë sikur kanë lullin në ballë burri dhe gjithë bëjnë shumë të suksesshëm në tregun ndërkombëtar me Drake, me Justin Bieber, me Alesia që është një zbulim gjithashtu i viteve të fundit. Hajde më rëvesh, qoftë, domethënë urimi duhet të jetë si pse nuk e lindur kanadez që t'ishe po kaq suksesshëm në mbar botën. Semrat e kapci e kësaj. Po flasim për Shawn Mendes, emri i cilit është Shawn Peter Raul Mendes, që ka hequr vëmendjen që në 2013-ën dhe madje një zhurmë madhe mediatike ka bërë edhe në produksionin e tij single shumë bukur. Shawn Mendes është nga këto personazhe që nuk bën këngë për tu kërcyer dhe kënduar si për divanit, po që këngët të cilat bën duke treguar kështu vlerën e tij vokale janë shumë i rinë mjaft mirë. Është edhe simpatik, kështu një pjesë mirë të vëmendjes se merr dhe fansa sidomos në gjinin femërore i merr edhe për shkak të simpatikllëkut që ai posedon. Treat You Better do të thotë kënga që vim tani, pa çka sa ai është bërë i famshëm dhe i njohur në mbar botën me Stitches, një produksion që nuk shpenzoi shumë për ta xhiruar se në një parkim e ka xhiruar të gjithin, po që nuk ishte kjo arsyeja pse njerëzit e deshën, ishte vokali, personazhi dhe gjithë çfarë tjetër në tërësi që e përbonin këngën. Shawn Mendes ka rimarrë zemrat e publikut edhe me një performancë live që ka bërë të kësaj këngë dhe Treat You Better që ishte kështu amazing njerëz. Kur dëgjon atë duke kënduar me atë zot i thua unë as nuk do flasë zëri im është aq katastrofal domethënë. Ne do ta sillim tani gjithashtu Shawn Mendes mbetet një ndër emrat e rinj që ne mund ta cilësojmë edhe si best new artist. Tregoni ndonjëherë kur jemi në studio. Po dëgjojmë kështu artistët më të mirë të rinj të vitit që lan pas sezonit që e përcollëm tani më dal nga dal. E di që dynjaja po vuan nga vapa, kështu që kjo është mënyra alternative se si ne zgjedhim për t'ju freskuar, pijet freskuese pastaj i zgjidhni vetë, i merrni vetë, nuk do asjellim ne gjithë në shtëpi. Bashk do të dëgjojmë në këto momente një bashkëpunim gjithashtu shumë i këndshëm, jo në fakt ky nuk që nga bashkëpunim, më vonë pasëm i bashkëpunimin. Po flasim kështu për Hailey Steinfeld, e cila është bërë e njohur me Starving, një bashkëpunim producentin norvegjez Zed, dhe sa interesante është kënga. Hailey është interesante që në pamje si i bën ato flokët njëherë blu, njëherë kështu, njëherë ashtu, dhe shumë e këndshme, edhe shumë simpatike madje, po është bërë e famshme ndër të tjera. Fakti pse më ka pëlqyer kjo këngë, ka qenë edhe teksti shumë interesant, që thotë nuk e di, harrova tekstin, bravo Fatma. Mundem ta dëgjoni vetë tekstin dhe ta kuptoni, por ka një fabël shumë interesante ku në fokus tregon nxjerr Hailey të super mega ekstra dashuruar dhe shumë pozitive. Një këngë gjithashtu mund dëgjohet me zot lart nëpër makina, po ju jeni në shtëpi, rase po na dëgjoni, kështu që le të çmendet lagje dhe komshi duke dëgjuar këtë këngë. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. A do ndihmoni pak ta fikim këtë boksin edhe të bëjmë sikur dhe me këtu ka muzikë, ndërkohë s'ka muzikë se Giulio domethënë ka vendosur të na bëjë nervat kaçurel në ditën e sotme me këtë këngë. Provo përsëri lutem si ishte gjë as kjo. Të bëj si Çani, tjetrën. Problemi është që Ledio ja var Çanin, por nuk më var asnjë nga regjia.
Këtë këngën e kam patur shumë qef. Se na hutuat fare tani se di fare se ku jam, çfarë jeni ju kështu. Do të shkojmë tek një bashkëpunim tani më, gjithashtu shumë i suksesshëm. Po si lexoni kohët e fundit të gjithë mediat janë fokusuar tek shkëlqimi dhe rënja i Katy Perryt. Ka qenë absolutisht një ndër personazhet më interesant që ka prodhuar ndonjëherë industria e muzikës, me një start të rëndësishëm siç është ai I kissed the girl and I liked it, etj. Pastaj pasi pusi vajzën, domethënë si mbeti që pa bërë edhe nuk është se jeti dhe aq shumë. Rikthehet në vitin që ne lam pas me një sër produksionesh, se cila ritmikisht me suksesin e saj, por që nuk i ndërtoi imazhin që Katy Perry pati në fillesat që ne e mbajmë më ndryshe. Ajo çfarë dua tek këtë moment është që Katy Perry do të vijë me një personazh, gjithashtu një zbulim i ri që është diçka me Bob Marley ka tani, po është nipi, është stërnipi, nuk e di se çfarë. Po flasim për Skip Marley, i cili bashkëpunoi me Katy Perry në Chain to the Rhythm, një këngë që u prit shumë mirë. Klipi është tipikisht ai klipi i Katy Perry me çokollata, me kukulla, me ngjyra të rozë dhe pink dhe tipike si kundër shpeshherë i shohim në repertorin e Katy Perry, po fokusi do jetë tek Skip Marley, i cili ka qenë një sër produksionesh. Lions është ai që u përdor kolon zanore në reklamën e famshme të Pepsi që u ndalua, pastaj reklama e të tjerë, gjithsesi mbetet një ndër emrat më unik të prodhuar në vitin që lam pas, duke u cilësuar si një best new artist. Ne sillim tani. Në shurëzova. Qysh ku do të bëjë rotulime spontane këtu në studio. Një tjetër produksion tani ka në fokus një personazh të ri ose një artist të ri që është bërë pjesë e medias edhe industrisë muzikës sezonin që lam pas. Në fakt, le të themi që personazhet të cilët janë të famshëm, sepse rrjedhin nga një familje e famshme që është marrë me media tani, më gjithmonë në suksesin dhe kanë deri diku të garantuar, po le të themi pjesërisht ky është rasti Noah Cyrus, që është motra e vogël e Miley, e cila i ka dhënë një suport maksimal kësaj të fundit. Gjë të cilën edhe vet Noah e ka justifikuar me zërin dhe vokalin që vlen të kësohet shpesh nga kritikët e kanë cilësuar si një vokal më të fuqishëm se ai Miley Cyrus. Po ne na qash shpirtin e Miley, kemi qef wrecking ballin e Miley Cyrus. Noah është shumë ndryshe, plus që nuk ngjaj njerë, ka një stil dhe tipologji totalisht ndryshe dhe akoma nuk arritur në fazën për të zhveshur aq sa zhvishësh te Miley në disa nga produksionet e saj. Fillimisht Noah Cyrus e nisi me një produksion, një bashkëpunim të ndjeshëm po shumë të bukur me Labyrinth dhe vëmendjen më të madhe dhe kritikët më të mira gjithmonë pozitive i mori në 2-3 vende ku performoi live produksioni me Labyrinth Cry, që zëri i Noah nuk kishte çfarë t'i komentojë dhe çfarë t'i thoje, me të vërtet shumë po shumë fantastik. Le të themi që domethënë ka patur 2 credits dhe 2 plusa shumë të mëdha në fillimin e karrierës së saj Noah Cyrus, po çka s'është e vogël në moshë. E para është motra e Miley Cyrus dhe e dyta e nis kështu duke bashkëpunuar me një ndër emrat më të mirë të industrisë muzikës ndërkombëtare, që është Labyrinth. Ne sillim tani, është pak fare për qark kjo kënga, po taksi rat. Me zi pres të shkojmë në fund të emisionit edhe t'i them specifikisht Gjulios, ciao, adios, I'm done, me gjithë të këngë që po na qe sot në sfond. Në fakt titulli i këngës është ciao, adios, një tjetër zbulim që është pak kur lançua, se para se ta them 10 herë këtë fjalën në fakt, kur lançuam filmi ishte kështu tip çuni, po shumë e lezetshme, Anne Marie. Edhe publiku tha wow, ndryshe dhe interesante. Ju deshën 2-3 produksione për të qenë në fokus të mediave dhe për të quajtur zyrtarisht një rising star dhe një ndër artistet e reja të prodhuara përgjatë gjithë këtij viti, që gjithashtu vlen të përmendet dhe ta duart përkasur për suksesin e saj. Anne Marie, kjo është vajza e cila produksioni më i suksesshëm nga gjithë këngët që ajo ka bërë është Ciao, Adios, I'm Done, një këngë shumë fani ku flet për një ndarje që kjo i thot ciao, edhe është duku, po e thot në një mënyrë shumë interesante. Ka pasur shumë bashkëpunime. Edhe këtu ka bërë gjithashtu nami me Rockabye, që është një këngë që audienca e fandje ka dashur te mase, pastaj Despacito erdhi dhe nxori jashtë lojë komplet Rockabye. Do ta sillim tani Anne Marie në bashkëpunim me askënd, po vetëm. Unë mendoj që fakti më interesant sa i takon puntatës së sotme, ku po numërojmë dhe po përmendim kështu artistët e rinj më të mirë të vitit që lam pas dhe zbulimet njëkohësisht në tregun muzikor ndërkombëtar, është fakti që përfshihen kështu 2 shqiptar. Më herët përmendëm Dua Lipën,
Dhe së dyti po flasim për Albert Stana, është paktën kështu ja thon biemri, që është një emër i ri në industrinë e muzikës, shumë i talentuar, një ndër zërat e pakrahasueshëm dhe potente dhe shumë i këndshëm madje, që ka ardhur me një sër produksionesh. Më të bukurit kanë qenë ato që solli në fillim, një ndër to është Romantic, që ne ta sillim në momentin që ne po flasim. Albert Stana po bëhet gati për një sër produksionesh të tjera, ndër tjera dhe bashkëpunime, sikundër ai ka demonstruar dhe ka treguar në disa nga intervistat, na kënaqi edhe me performancën e tij që bëri në Shqipëri në The Voice. Fakti që është shqiptar na bën ta duam gjithsesi më shumë ta suportojmë çdo lëvizje që ai mund të bëjë në karrierën e tij muzikore, duke dëgjuar tani dhe duke treguar shumë kënaqësi për faktin që Albert Stana është cituar ndryshe si një ndër artistët më të mirë të rinj zbuluar përgjatë TV Romantic. Like I love you, slow down, they don't love you like I love you. Përsëri tek një djalë do të mbetemi, një djalë shumë simpatik madje, edhe i këndshëm, një ndër antarët e One Direction. Nuk do zgjatemi shumë tek Harry Styles, i cili ka ardhur përgjatë gjithë vitit, gjithashtu është një artist i ri tani më solo, sikundër po lançohet në industrinë e muzikës. Përgjatë gjithë vitit ka ardhur vetëm me një produksion, një tip balade. Ne prisnim deri diku që të shpërthehen te Harry Styles, por ka shpërthyer në një mënyrë ndryshe dhe tjetër. Titulli i këngës i gjatë dhe i komplikuar Sign of the Times, ku flet për një marrëdhënie dashurie e cila përfundon dhe i kërkon edhe palës tjetër, po edhe vetë që gjithë secili të shohë jetën e tij të ndahen me respekt, në mirë kuptim dhe me dashuri për njëri tjetrin. Sa e pamundur duket kur thuhet. Gjithsesi mbetet një ndër artistët më të mirë të prodhuar edhe të sjell përgjatë vitit, pa çka se publiku është njohur me të që në X Factor edhe ka admirues të pafundme në mbar botën e tij. Tani është Harry Styles. From the moment that we started. Do ndalojmë tani tek një tjetër personazh shumë e preferuar dhe për mua, një këngëtare amerikane, po dhe tekst shkruese, po edhe këngëtare, Kelani Parë është emri i saj, paçka se ne e njohim vetëm Kelani. Ka një stil shumë gangsta girlish, është krahasuar me një sër personazhesh të gjitha e mbuluar me tatuazhe, këtë e bën akoma dhe më interesant si personazh, paçka zërit unik që ajo posedon. Good Life ka qenë produksioni i cili na bëri që ne ta duam dhe të shohim dy herë kush është Kelani dhe për kë konkretisht bëhet fjalë. Madje në puntata më herët në fande ne kemi sjell ngaja të zhë gjithë biografinë e saj e kemi bërë në emision. Mbetet shumë personazh tip, siç mund ta quajmë, stile dhe e këndshme. Bashkëpunimi i saj me G-Eazy, Good Life është për të kryer tema asë madje të bërë dhe kolon zanore në një sër produksionesh kinematografike. Ju shkoni googlojnë dhe ju pëlqej shumë si vajzë, ajo është gjithashtu e zbuluar përgjatë vitit që lan pas dhe mbetet një ndër emrat e rinj shumë premtues në industrinë e muzikës. Ne do ta sillim tani me Good Life. Wow, e kisha harruar fare këtë këngën, sa e lezetshme ka qenë, shumë e lezetshme. Do të shkojmë tani tek një tjetër bashkëpunim midis artistëve të rinj, se ka dy raste, domethënë artistët e rinj ka tre raste. Ose zgjedhin rrugën më të vështirë për debutuar, merrni cilën fjalë doni, që duket më e thjeshtë, për debutuar në industrinë e muzikës, ose zgjedhin rrugën më të vështirë që janë vetëm, ose zgjedhin një personazh po kaq shumë të famshëm dhe e kanë më të lehtë disi, ose bashkëpunojnë me njëri tjetrin, artist i ri, single unë, single ti, single asnjëri. Njëjtë ka ndodhur me Alessia, kanadeze, kjo e fundit, e cila pas disa vite më shumë, dhe Troye Sivan, australian, nëse nuk gaboj, dhe ky një artist që premton shumë edhe shumë interesant madje dhe i këndshëm. Bashkëpunuan të dy së bashku në këngën Wild, që ne shpeshherë kemi sjell dhe në Fan Day. Që të dy mbeten artistë dhe zbulime të rinj të vitit që lan pas. E ka nisur paktën Alessia me cover song në YouTube, duke rrugë në vëmendjen e shumë label dhe shtëpi produksioneve duke që kanë pikasur me vërtet talentin edhe aftësinë për të qenë të veçantë në industrinë e muzikës, ku ka boll dhe pafund ditët e sotme. Ne do t'i sillim së bashku tani Troye Sivan bashkë me Alessia me Wild. Mbaj mend kur isha e re. Nuk isha energji e kërceja si për divanit, të këtë misi më të quna. Tani jam bërë kështu. Edhe jam shëndoshur nuk më mban divani. Jemi në fund të Fan Day dhe për ditën e sotme. Sikundër e kemi thënë dhe kemi dhënë fjalën që ditët e verës, sidomos të gushtit tani me këto puntate që janë me të vërtetë temperatura shumë të larta dhe të pasuportueshme, ne kemi zgjedhur që çdo ditë në Fan Day ta sjellim vetëm për t'ju freskuar. Mos flasim për dallavere, për gjëra që na ngarkohet pas së turi, duke folur kështu vetëm për këngë që kanë tematikë të caktuar. Do të gjithë këngët kanë po të njëjtën tematikë. Në ditën e sotme sollëm nga hyrja e Fan Day deri tani në mbyllje produksione të cilat
cilat vijnë nga artistët e rinj më të mirë të vitit që ne dhe sezonit që i lam pas. Domethënë kemi zbuluar pa humbur kohë 15 new artist në rast se nuk gabojmë, pastaj më shumë se baj mend. Tani do të ndalojmë tek një grup amerikan me origjinë elektronikse të muzikës, është një treshe nga Los Angeles dhe njëri nga ato është nga Kalifornia, Cheat Codes, të cilët janë bërë të njohur në 2016-ën, në fund 2016-ës me produksionin e tyre Sex. Ky është e titulli i këngës. Po që nuk është ajo këngë që do sjellëm tani së Zhvak Dreke, është një këngë tjetër që i bëri më të famshëm vlen teksohet bashkëpunimi me Demi Lovato Promises. Kjo është kënga e cila i vuri shumë në vëmendje dhe në fokus të medias. Cheat Codes, një bandë e cila premton realisht shumë, një treshe muzikore që premton realisht shumë. Ne do dëgjojmë si në mbyllje të listës së 10 këngëve, të 15 këngëve me artistët e rinj më të mirë të vitit No Promises. Po para kësaj, nuk është puna të ngatrohemi fare me premtime dhe me gjërat saj natyre, po thjesht fare të bëjmë një parakalim në rrjetet tona sociale, duke përmbyllur deputatën e kësaj dite e duke ju ftuar që të bëjnë një pjesë jona në gjitha rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.al, që rini aty në shezlon, në det, në plazh, dhe të dëgjoni çfarë, në gjë është të sigurt libra i mbani vetëm për foto. Nuk besoj që i lexon. Sa e keq unë sot. Dhe e dyta, do bëni roll në Instagram, në rrjetet sociale dhe kudo tjetër, kështu që zgjidhjen e keni në intv.al për të marrë vesh çdo dallave që ndodh nëpër qytet. Të cilit do zhaneri, mund ta ndiqni në sajtin ton intv.al. No Promises do të vi tani në fund të Fan Day. Duroni dashuri, mirupafshim. All these lights got me in a daze. Boom, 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 boom.